כפר אליר דה משל משפט דדה. Ajo është shtëpia me famshme në Shqipëri dhe padishim që ngjarjet e krijuara në shtëpinë Big Brother VIP Albania janë në qendër të vëmendjes. Banorët e Big Brother po përfliten kudo në rrjetet dhe janë kthyer në të protagonistët e përditshmërisë sonë, duke transmetuar shumë emocione të forta teksa rrëfejnë historitë të tyre, apo edhe gjatë përditshmërisë, konflikteve dhe raporteve me njëri tjetrin. Në shtëpinë Big Brother VIP Albania mbrëmjen e kaluar, vajzat u mblodhën në borë për t'ju përgjigjur pyetjeve të bëra nga produksioni. Një ndër pyetjet ishte të tregonin emrin e personazhit të njohur shqiptar për të cilin kanë një përgjim. Ishte Dea Michelle ajo që u përgjigj lidhur me një këngëtar shumë të dashur. Shpat Deda, ai këngëtari kur ka dalë ai në Top Fest disja unë për të. Isha vogël, ai këndonte me kitarë.